Pesart, një komend të fundit, pas, pas ja e abrë dhe zotit të ja dili pyetjen. Parashikon lërgimet të tjera, duke parë situatën, një gjyqë që ende nuk ka vendonë së kujti përket partia demokratike, Saliani që kërkon të marë rolin e Alibejt, Alibejt Ali që të të jamun kërëtari, këqëzëja që ka folur qartë duke thënë njohim Alibejnë. Nuk pëndoj, prova më e vështirë, më, më e vështir, fort e radhës kaloj, zotit Saliani nuk i mblodhi votat për, për të Firmat. shkarkuar firma, po, po për shkarkuar zotin Alibej, kam bështyru në vëtëm në një një gjarë e madhe, e madhe, ku ju në arrestime nivele klarta, apo vendimi gjukatës, mund të bëjt që njërja apo tjetër grup të shpërbëdë dhe të i bashkot grupit tjetër. Me këtë gjëndje që është partijet demokratike sot, me këto zhvillime nuk më ndërë. Me këto arrestime të mëdha që e mbyllën, nuk ishte mbyllja, ishte, ishte një mbyllja që la shumë për të... Janë priqëmëri, ja ja prish... përsa ko kemi dosin së të shumë eksponentve të blokut opozitarë, pak të në të shtëpis liris, djetë publikisht e Zoti Berisha, Zoti Meta janë subjekt në në nëhetim. Pak të në partijet demokratike e ka këtë, këtë komoditet, nuk, ka, nuk është subjekt në nëhetim, nuk ka lidhe me sigurim në shtetit dhe me strukturët partijis punës, ka është në alianc me partnerët, pra është alternativë. Dhe partijet demokratike po pëngohet që të shijet si alternativë nga shqiptarët.